Edhe sot ka vazhduar bojkoti i mësimit nga ana e nxënësve nga komuna e Likovës. Sot këshilli i prindërve vendosi që për ditën e shtunë me datën 20/9/2014, me fillim në orat 18, në lokalet e shkollës qendrore të fshatit Lojan, të mbajnë mbledhjen ku do të diskutohet rreth zgjidhjes së problemit me transportin e nxënësve në gjimnazin Sami Frashëri në Kumanov. Ne jemi këshilli i prindërve të fshatit Lojan, Vaksinc dhe do me thënë gjithë komunës Likovës, të cilët i kemi nxënësit të regjistruar në shkollën Sami Frashëri në Kumanov. Dhe si këshill, ne kemi pregadit një mbledhje e cila do të mbahet me 20/9/2014 në shkollën qendrore të fshatit Lojan. I bëj në ora 18 dhe i bëj apel të gjithë prindërve të komunës Likovës, të cilët i kanë fëmijët në shkollën e mesme Sami Frashëri, që të marrin pjesë në mbledhje. Dhe kërkojmë nga të gjithë prindrit që sa më masovikisht të përgjigjen kësaj ftese.